sigurisht të nderuar, edhe në këtë emision provita, cilin siç po e vëreni, po e realizojmë në teren. Më sa do të thosha se ekipi provitës vizitoi shoqatën për persona me nevoja të veçanta SOS Vita. Erdhëm këtu për të parë dhe për të incizuar, xhiruar gjithë atë që mendojmë se ndoshta do ju ndihmon që më përsa afërmi të njoftoheni edhe ju me këtë shoqat, aktivitetet e kësoj shoqate dhe gjithsesi problemet e hallet e personave me nevoja të veçanta. E gjithë ose ajo që është më e rëndësishme sipas me jetën e kësoj, kjo shoqat ka një moto të veçantë e cila tingëllon kështu: jeta është brenda nesh, ne jemi brenda jetës. Dhe duke dashur ta deshifrojmë këtë moto, bisedën do e fillojmë ose emisionin do e fillojmë me kryetarin e kësaj shoqates, pra shoqates SOS Vita, Ertan Shakirin. Ertan, faleminderit që ndatë kohë, na pranuat ekipin e provitës këtu dhe po na mundsoni realizimin e këtij emisioni. Le të fillojmë kështu me moton. Thanë se moton ju e keni dhënë dhe të doja ta sqaroni këtë moto. Kjo moto do të thotë është moto, do të thonë edhe ne jemi pjesë e shoqërisë kësaj bote, mës të jenë të anashkaluar personat me nevojë të veçanta, edhe për atë arsye këtë moto e kemi bë. Dhe faleminderoj juve që keni ardhë, na keni vizitu në këtë shoqatën më të madhe në komunën Shajilit për 2 vjetë e gjimës. Faleminderit Zotit që kemi arritë shumë që t'i gëzojmë personat me nevojë të veçanta, sa do pak me gjëra elementare që janë të përdiqme një jetë më e mirë për ata. Do me thonë, ne si shoqat i kemi 170 antarë, nuk dallojmë fe, nuk dallojmë komp, ne jemi njerës, çdo kujt mund t'i ndodhë kjo sprovë, mos ta themi fatkeqësi, se fatkeqësia është e keqe. Sprova është nga ana Zotit. Edhe Zoti ka thënë, kanë du e sprovoj. Nëse na don Zoti, e pse njerëzit mos t'i kuptojnë këta njerëz të veçantë, ti themi, se këta janë dhurat nga Zoti. Ertan, jeni kryetari kësaj shoqate, pas keni numër relativisht madh të antarëve, thatë se nuk i dalloni ata, po pash se keni edhe femra apo jo antare të shoqatës. Cili është aktiviteti juaj kryesor dhe në që mënyrë po i ndihmoni ata? Aktiviteti jonë është, do me thanë, i buqëqeshim me karoca elektrike, do me thonë një karoca elektrike këtu në Macedoni, shteti si shtet, ta mundëson gjdo 5 vjetë, edhe të jetë i punësuar, personi me aftësi të kufizim. Sa janë të punësuar? Thuaj se 0%. Do të thotë, e kemi marë si iniciativ, sa do pak, ai person, del nga shtëpia e vetë, shëndosh, i mirë, rahat, lutët për neve, lutja nuk përshkruhet në asgjë, as pare, as kurgjo, dhe me thonë nuk vlen se sa vlen lutja e tyre. Sa karroca për këto 2 vjetë të siguruat? Dhe me thonë, kemi dhënë mbi 50 karroca elektrike, falë donatorve anonim dhe disa institucioneve. 50 karroca, ta në po jo? Elektrik. Po, elektrik. Edhe në pas qëfar i shpërdani ato, se ndoshta gjithë ka nevoj, po ju, do me thënë, duhet i selektoni. A keni rënda, po ju të vendosni se cilit person, cilin karoc, ose keni do një raditje, do një diagnoz, si funksionon kjo e ta? Po, a i cili ven këtu, kërkon karoc elektrike, zbesoj që ven që nuk i duhet. I duhet ajës. Do me thënë, është gjëja elementare e ti, dhe me thënë, ai ven që një shpresë ka tek ne, dhe me thënë, mundohem shpresën e personave me nevojë të veçanta
ta ngjallim këtu në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Do të thonë kjo shoqat nuk është vetëm për komunën e Çairit, kjo shoqat do të thonë është do të thonë edhe për komuna tjera. Do të thonë kjo shoqat i ka idejet manal, do të thonë që do të arrim qëllimin, së shpejti do të hapet edhe një qendër riabilitimi ku do të kenë mundësi personat me nevojë të veçanta të vinë dhe trejtohen, do të thonë ta bëjnë atë lehtësimin e jetës së tyre këtu në shoqat, ata të cilët janë anëtarë të kësaj shoqate dhe ta kenë mundësinë për qendër për qendrën tonë të riabilitimit, do të thonë dhe të jetë pa pagesë, do të thonë për herë të parë në qytetin e Shkupit. Unë falenderoj Zotin që për dy vete gjims kam arrit atë qëllimin final, sa do pak t'ja leqoj një jetë të përdiqme të personave me nevojët veçanta. Po, që këthej pakës në fjedhem, si e bëni klasifikimin e ndarjes karocave, se 170 antar, a vetëm 50 karoca, e keni rëmë të vendosni, që të mësket nësha në njëherë, në një të shprim nga qitatine dhe ata të cilët janë antar, se si dahet me të një karoc? Falim derit këtu shoqata, i ka di administratore që kujdesen ati në renditjen e antarëve që kërkojnë karroca elektrike. Në çdo donator që ka vend, do të thonë, edhe i tregojmë se për 15 veta e bëjmë ata aktivitet, 15 karroca dojmë t'i bëjmë këtu në shoqat. Nuk e bëjmë aktivitetin vetëm për një karrocë, për një person, po e bëjmë, do me thonë, konkretisht një projekt. Ne, jo vetëm me karroca elektrike, si mi marë, po, do me thonë, kemi bo aktivitetet të ndryshme. Kemi bo aktivitetet, kemi festuar 30-torin, 30-tori në Shkup këtu në vendin tonë, nga ana jonë nuk u ka përdorë shumë në vitet e kaluara, po falë Zotit që 2-3 vjetë ne kemi bërë aktivitetet të ndryshme, në 30-tor kemi dhënë 8 karroca elektrike për atë natë të bukur, për atë natë të shenjtë për personat me nevojë të veçanta, dhe kemi bërë në Hilton, falë Zotit, pse në Hilton, mund të thonë dikush për me një malësi, mund të quen dikush. E qëfar thoni jo, se ishte, dhe më thënë, interesanta për gjitha ta persona që kanë qenë aty, që i takova para se të fillojnë bisedën, e përshkruan se patën një natë të mirë. Se nuk mundet dhe nuk është ofruar mundësi as njëherë, s'pa ku as të vizitojnë, lere më të qëndrojnë dhe taj një darkë. Është knatësi për ta? Po, knatësia e shpirtërore e tyre nuk përshkruhet, do me thonë lutja e tyre, se ja lecon dhe nga shtëpia rahat, shëndosh, përqafohet, njoftohen, atë natë. Ajo natë është që nuk harohet as njëherë. Pse në Hilton, vetëdijsimi i lartë do të jetë i personave me nevojë të veçanta. Nuk do të jetë, mund të bëjmë edhe në për kebaptore, të me thonë... Së shëti që edhe të shkoni, edhe pse të mësë shkoni, se gjithë shkoni, po. Vetëm të kalojmë atë ditë, mund të bëjmë me kebaptore. Ama nuk është ajo njërzore nga ana jeme, të me thonë, që... Falë Zotit që donatorët në ndimojnë anonim donatorët edhe që i arrim qëllimet tona finale, dhe me thëmë, i tregojmë shtetit,
i tregojmë institucioneve që edhe ne mund bëjmë diçka të veçantë. Ose e meritoni edhe ju edhe gjithë po, të tjere, e meritojnë, kur ka ndonjë ditë të veçantë. E meritojnë, se kur ka thonë Zoti kanë duhet shprovoj, pse mës të na duan institucionet apo kryetarët e komunave. Të me thonë, falë Zotit që e kemi arritë këtë qëllim. Për çfarë tjetër mund të drejtohen në këtë shoqatë personat që ka nevoja ndryshe nga ne? Për, mund të drejtohen, do me thonë, vetëm për një jetë më të mirë. Kjo shoqatë u ka themelu që të bëjmë një jetë më të mirë për personat me nevojë të veçanta. Do me thonë, ti sigurojmë ata gjërat më elementare që i duhen atyre. Për shembull, ka ndonjë rast kur vinë për shkak të ndonjë problemi me dokumente, ndonjë problemi në qasje të ndonjë institucion, a mund t'i zgjidhni edhe këto probleme, edhe a angazhoheni në këtë drejtim? Falë Zotit, do me thonë, kemi pengesa, do me thonë, këtu në për çështje sociale, do me thonë, falë Zotit që i kemi edhe drejtorin ai siç ka hi në këtë institucion, po në ndimon, Allahu e ruajt dhe i dha shëndet, po në ndimon, sa do pak, po në lecon jetën, për mës me prit personat me nevojët veçanta në për institucione, këtu për nega, për mobil nos, që ajo është ka është, për që ka i marrin 11.000 dinar. Ertan, shof këtu ca medalje, kogja, mund të them, a do të thotë kjo se ju, bashkë me aktivistët e juaj, antarët e shoqatës, i fituat këto dhe a mund në shëroni për çfarë medalje bëhet fjallë? Banëm, e patëm një turne, do me thanë, në këtu në Maqedoni, dhe e banëm një ekip, do me thanë, e siguruam një ekip nga Kosova, që erdhan e në kasë për neve me lujtë, dhe pse, do me thanë, pse e banëm atë ekip, ti të regoj me njerëzve që mujnë edhe pse s'mujnë me lujtë ne, lunë dikush për neve. E këton? Edhe e murëm, do me thanë, vendin e parë, do me thanë, këtu në Maqedoni edhe këtu në turneun tradicional Serova Juventus, jam i knaqur që më respekton gjdo njeri. Dhe me thamë, pasuria me madhe në këtë botë nuk është paraja, po është respektin deri. Dhe me thamë, me të nderu dikush edhe me respektu dhe kanë, është pasuri me madhe në botë. Erdan, po shof këtu edhe pajisje për të ushtruar. Në rjetet sociale je shumë pozitiv, po edhe deri nesa që druam këtu bashkë me kameramanin ton Valonin, bërë mjaftë shaka dhe ma dhatë një energji pozitive edhe mua, dhe ndoshta edhe gjitha intervistet që vjojnë pas intervistet, dhe do jenë me një busqeshje, me një energji pozitive, nga e mërni këtë energji pozitive? Aja është dhurat nga Zotë, dhe me dhe. Në ka dhuru Zotit këtë pozitivitet dhe është dhurat nga Zotit. Falim deret Zotit që më ka ngrit këtë nivel. Kjo është dhurata ime e jetës. Në të pajisje ushtran, Erdan? Dhe me thonë, së shpeti, si dhe të hapim këtë qendër rehabilitimi, dhe të ushtrojnë personat me nevojët veçanta. Edhe unë ushtrojnë. Edhe antartë kjerë, bajmë ushtrime kush banë ma shumë. Dhe me thënë, gara bajmë. Dhe me thënë, edhe personat me nevojët veçanta dhe cilët janë do shtanë karosë, nëse kanë vullnet dhe energji, mund gjindën apo të meren me do një aktivitet sportiv? I thrasë të gjithë ata të cilët janë në shtëpi, mos të hupin shpresën. Shpresa nuk hupë, dhe me thonë, edhe pse e ka sprovu Zotit,
mos thoje pse mu më ka sprovu Zot. Dhe me thonë, ti jape vetës kurajo që edhe ata mund të bëjnë, dhe me thonë, gjithë shka, së shpeti, edhe njërisi, dhe me thonë, dhe ta bëjmë transport publik për personat me nevojë veçantë. Më në fundi ju kujtua si duke dikush se është vështirë të paguhet taksi, pastaj taksisti nuk i merr apo nuk i ndihmon. Rallë mundon ndonjë shoferi taksis i cili do e merrte, do e ulte, do kujdesnishte për karrocën e tij. Patjetër duhet të ketë dikën tjetër apo jo. Do të thotë do e zgjidhni sado pak, se nuk mundeni ndoshta për të gjithë, por për ata që janë të antarësuar, sado pak do t'i lehtësojmë jetën. Domethënë ki transport publik dhe tjetë pa pagesë për antarë të kësaj shoqate. Cilat raste do mundet të ashtë të gjithë? Do me thënë, paracitet në Sozvita, në shoqatën tonë, dhe të thotë, kam dëshirë të shkoj në spital. Edhe dëshkon dhe ta merë nga shtëpia e vetë personin, dhe dhe ta dërgon në spital, dhe ta pres, edhe dhe ta këthen në shtëpin e vetë. Shëndosh e mirë, rahat. Dhe me thonë, u ka siguruar edhe transport publik për personat më nevojët veçanë. Besoj se shumë shpejt do jetë kjo dhe besoj që do mëftoni që ti shofim edhe këto risit tjera që... Për Bajram, inshallah, e kemi. Inshallah, e kemi. Shpresojmë dhe uroj, sinqerisht, të realizoni planet e juaja. Mu më dhatë energji pozitive shumë, të në drejten, falim derit. Kur më se u shpresën. Por më trego tash, qëfar është ajo që ju flenë në zemër më shumë, që do të kishi dashur të ndani me shikuesit e provitës, qoftë me qytetarët e rëndomt, por gjithsesi edhe me përfaqësuesit e institucioneve në aspekt një kryetari të shoqatës Sozvita që ka të bëj me personat me nevoja të veçanta e nga ana tjetër edhe si Erkan me energji pozitive. Ertan, falë, me energji pozitive, ndo nëse keni, do me thënë edhe ju, pengesa gjatë aktivitetet e ju e përdiqme, po nuk peshof që që po ankoheni, po që gjithë kohës vetëm energji pozitive për shpërdani. Kush po kujdeset edhe për ju? Nëna ime, e dashur, do me thënë që jep shpirtin për neve, dhe falenderoj, dhe i falenderoj të gjithë, do me thënë, që më kanë arrit dherin këtë nivel që unë të bëhem një kryetar i një shoqatës, së madhe në qajrë. Falemderoj ish ambasadorën e Republikës e Turqisë, zonjën Tylin Erkalkara, e cila mërë iniciativë për një jetë më të mirë për Ertan Shakirin. E pasaj Ertani vazhdojnë duke jo mundësuar dhe lecuar jetën qa të tjera. Ambasadorja, ish ambasadorja e mërë një iniciativë për të blerë një banes për mu, 100 metre katëror, edhe jam i lumtur dhe u bo ajo, sos, dhe unë vitin 2019 në Shkup jam emanet nga presidenti Erdogan që jam i punësuar edhe në hotelin Stonebridge të Shkupit, jam emanet i tyre dhe falë Zotit që jam i zgjut, jam aktiv, jam i fort në këtë proces që nuk e hupi shpresën asnjëherë. Gjithë shka bëhet vetëm e vetëm me vullnet, me dëshirë. Nëse s'ke vullnet, dëshirë, kur gjë nuk bëhet. Të me thonë, i baj apel atyre që rinë të shpia dhe marin rogë, të me thonë nga shteti, 8.000 dinar, dhe Zoti va ka mundësu me sy, me durë, me këmbë, dhe me thënë rinë të shpia, dhe me thënë presim pi babalarve, pi vlezërve, dhe me thënë mës të ubi shpresën. Dil, po no, mës thuj nuk bëhet këtu, nuk bëhet ati, nuk bëhet këtu. Qka dhe bëhet?
nëse e upi shpresën për një mes bot, do në thot, mës ta upi shpresën, mës të tënë që me 200 euro nuk jetohet, mës e upi shpresën se rëskin të ka shkrujt Zotit, s'ta ka shkrujt dhe një kryetar apo dhe një institucion i lartë. Zotit ta ka shkrujt... Tjesht, mos që ndroj shpin dalin të ke fundit dhe të vinë në shoqat, ma Bermenja kanë qëfar të bëjnë, apo jo? Po. Sepse edhe institucionit duhet t'i punsojnë, nuk munden ata vetë, dështë ta ju keni pasur fatin, Erkan. Erkan, dështë ta ju keni pas fatin, ja, të tirë që dikush ju ka dhënë vullnet, ju ka dhënë mundësi, po jo të gjithëve mund të japin dhe t'i gjenë dhe me dhënë këta persona që ka nevojë. Ajo është dhurat e Zotit që u takova me presidentin Erdogan nga viti 2019, në Shkup, në gjamin e Mustafa Pashës, dhe me thënë këndova e za, jam këndues ilahis të, dhe me thënë, këngëve fetare, dhe me thënë, edhe këndova e za të presidenti, pastaj zonja Emin Erdoğan, dhe me thënë, hini në gjami, edhe me tha, Erdoğan, qka keni nevoj, thash, vetëm e vetëm për të siguruar një jetë më të mirë për mu. Tjesht ata ju mundësuan që të keni këtë shoqatë, është i bje? Po. Edhe një jetë do shta për ju më mire, besoj që për mes të i shoqatë do i ndihmoni edhe gjitha tyne të tjerve që kanë nevoj. E tanë, ne do qëndrojmë këtu, do marim edhe intervista tjera nga antarët e shoqatës, qofim se si ata e komentojnë dhe me thënë këtë shoqatë, aktivitetet e shoqatës, dihme që u afroni atyre, edhe njerë faleminderit që ndatë ko, dhe na mundësuat realizimin e këti emisioni. Faleminderit shumë, gjdo herë e keni derën e hapur 148 orë online. Faleminderit shumë. E tani e shikues të ndëruar, dhe me thonë vjojnë intervistat e tjera, nga të cilat do mësojmë, dhe me thonë edhe informacione tjera, ndoshta do mësojmë se si ata përballen çdo ditë me problemet hallet e tyre dhe si e ku e gjetën veten në këtë shoqat. Pra qëndroni me emisionin Provita, vjojnë intervistat e ratës. Jeta është brenda nesh, ne jemi brenda jetës. Me këtë moto të shoqatës do e vazhdoj bisedën me bashkëbiseduesin e radhës, të cilin këtu në shoqatë e thrasin Agavet, e kështu do ju drejtohem edhe unë. Agavet, si jeni sot? Mirë, faleminderit, mirë. Besoj që s'keni stres që jeni para kamerës që do bisedojmë thjesht për jetën e juaj, për hallet, problemet e juaja, si një person që është pakës me nevoja më ndryshe se ne. Jo, nuk kam stres as pak. Edhe unë e pikës pari ju faleminderoj juve që keni orë këtu me na vizitu. Jeta ime është kështu si që jam. Edhe unë jam ka një vit e ca këtu në kitë shoqatën Sozvita, të zotri Ertoni. Jam tepër i knaqët. Pi kur ka marrë të ki, du me thonë, ndo shtatë dia of kanë kalu, edhe ma ka monsu kitë karocën elektrike, se une nuk kam pas karocë elektrike, edhe zotri Ertoni neve në ka bajt në për venet të ndryshme, në kanë zjerë në për piknike, në ka dhonë darka, me 30 orë në ka pas të Hiltoni, Dark, du me thonë në ka gëzu me atë punë, me gjithat jemi te për të knasht me zëtri Ertoni, me kitë shoqatën Sozvita. Du me thonë, pak ju ka ndryshu jeta, dinamika jetës, api bia ashtu? Po, jo pak po shumë. Shumë në ka ndryshu, se ashtu thuj se në i mundëson loti gjitha kushtet që ka në nevojitën. E kam fjallën për mu, po, ashtu. Edhe i faleminderoj, mas pari e faleminderoj, zotri Ertonin,
tani i faleminderojmë edhe gjithë ata donatorë që ndihmojnë këtë shoqatë. Që ndihmojnë këtë shoqatë. Për ndryshe, si do i kishit përshkruar jetën e juaj, për shembull, ta zëm një ditë, ja, ditën e sotme, pse të mos nisim me ditën e sotme? Si është një ditë e juaja, kur e dim se keni të lashe për të studuar, keni të lashe për jetonit në fshat dikun, më thatë, do njerë keni nevoj të shkoni mjek, po edhe të shkoni dikun mysafir, po edhe të qëtit një rast konkret, si do i kishit përshkruar jetën jo dhe qëfar është ajo që do kishit darë me shikusit e provitës? Po, do të kisha thonë kështu, se nuk ashtë edhe atë qletë, unë jetoj në fshatë, në fshatin Arlandës. Për shembëll, për me shku dikun, do të apostafat, ta kemë unë një njerë me vejti, që për me mdimu, për me hipë në kerë, me zdripë, me mangat karocën. Edhe ndashë si për në mjekë, si për kudo koftë, tani e kemi edhe pak vështirë, se unë jam me 11.000 dinarë. Që ndarë shtetit, vërë? Po, unë nuk kam të ardhme tjetër, përveç se që atin e 11.000 dinarë. Unë e barë në marë, shka i përdori, me i logaritë ata më dalin ma shumë se 11.000 dinarë. Mirë po, ashtu, problem është, pak problem, në kitë aspekt në pak problem, se të dhonat i kemi shumë pak, shumë pak, se me 11.000 dinar, du me thonën, një fmi sot nuk mund t'ja del një mujdit. E jo, ta logarisht t'ja ti mirë, po pra po thonë se falenderojnë këtë zotri e rëtonin që ki në ndimon me paketa, në ndimon me gjitha gjonat, du me thonë, sa ka mundësi, edhe jemi të knaqët me kitë punë, se në ndimon shumë shpesh me paketa, me gjona ushqimore, edhe kështu. Me venja problemin kryesore keni për qarkullim, apo jo, mes problemeve financiare si duhet, dhe me thënë, thatë mirë, shumë mirë, thatë një fëmi nuk mundet me 11.000 denar të kalon muajin. Si ja bëni në këtë drejtim? Pastaj antarët e familjes, ku janë, i keni, s'keni, se ju pak në mosh pak më të reja, po jo i keni unë burgjim tyre, të se thënë në sakë të këmbët. Une jam 10 vjetë në kitë gjengje kështu. Jam ma shumë, une, se vetëm pëse i kum pas kontë, po i kumë bajtë për sroni, se ata punë së më kanë kri. Mirë po 10 vjetë jam kështu, pakon. E për punën e transportit pak problem, ndashe pa të mjetin tanë, tash sidomos që jo është rritësu 73 dinare gjinës një liter naftë, po ndashe për me taksi me hecën, edhe ajo është shtrejt, për neve është shtrejt. Mirë po, nuk kemi shka me bo, këto janë kushtet. A kemi ende humanitet në vete ne, si qytetarë, bashkë fshatarët e tuar, për qemë, ndë njerë kur keni rast urgent, thjesht nevoj, ju dalin në ndihmë apo jo? Në dalin nuk banë më kajtë. Në dalin, i faleminderoj gjithë ata që më kanë dalë, du me thonë në për shdo loj që kam pasë nevojnë, nash për me shku në mjekë, nash për punë financionë në rare, po prapë ti të vjenë zorë, për shimbull, ti drejtojsh një njeri, po, dy herë apo tre herë, ti thushi, apo më qonë qa qedo, se kam nevojnë për qëto. Për momentin, du me thonë, në i kam ma tepër kushtet edhe ma tepër e kam, që me thonë, shpresën të zotri e rëtoni. Qka do të kishit
propozuar, çfarë do kishit kërkuar nga shteti, nga qeveria, nga institucionet kompetente, përveç këtyre 11.000 denave që i keni, sepse me të vërtet është të rëndë, tam, keni varierat shumë të ndryshme. Çfarë është ajo që mësë shumë të ju flenë në zemër, edhe keni si problem, kyç, për pos nevojave të ju e që i keni edhe ashtu problematike, po ja që jeni tani në këtë gjendje, edhe për shofë një pozitivitet të gjithë këtu, që ka po i takoj dhe i kam takuar sot. Po, po une kisha thonë kështone se me konë që jashtë mësia me u mësu këtine personave me nevojat veçanta me u bëndë një shfarë rritjet kësaj të ndime që e morë mina, se çdo sen ka hip, o bo shumë shtrejnë, a këto tarnët e tona kanë me të qati. Ska ma të epër. Edhe një, për neve ka nevoj për patekat që jemi me karoca, në s'kemi rrugë për me karoca, s'kemi imje shimbull, unë te ambulanca jonë, ku e kemi në Haraqin, unë dona, si mos ta kemë dikan me veti, dona me i bo lutje dikuj që tërkuj me i mrena, me e thirën atë mjekin apo mjeken, me dal jashtë, për me më shërbi shka kam nevoj, a me më shkrujt barnat, a me më bone kontrola, di shka unë s'muj me i, se s'ka linje për ati, është me shkallë. Nuk është fatkeqësisht vetëm ambulanta, për shumë pjesë tjera, shumë godina tjera, institucione. Ka shumë, na për institucione, na për ku do që qëkësh nuk kemi na, du me thonën rrugë për me karoca me. Këto janë du me thonë do punë që neve na takojnë edhe që dovën me i bonë për punët e tona. Pandemia dhe problemet e juaj e shëndetësore i arritët lisi apo jo? Po i kemi arrit. I kemi arrit që qërpizotit nuk kemi pas problem tëri me ditën e sotit. Jam vaksionu, i kam morë dy vaksinat tëri tash. Nuk kam pas problem me pandemin. Mirë po pitash e ta nena, zotin arrujt. Gjithë kanë edhe neve. Faleminderit, eventualisht diçka tjetër porosi në adresë qytetarëve, në adresë institucioneve kompetente. Edhe juve, edhe ju baj lutje gjithatineve, kush ka mundësi, du me thonë ka nevojë mi ndihmu kësaj shoqatës, për ta personat me nevojat veçanta, se me të vërtet kanë nevojë. Kanë nevoj këta persona me nevojat veçanta për mi ju ndihmu. Edhe një pyetje, nuk di me shkollë si qëndroni me arsim, shkollë fillore të mesme, dhe eventualisht ka ndonjë gjasë, keni kërkuar ndonjëherë eventualisht ndonjë punë që mundet ta kryeni, besoj se ndoshta jo punë fizike, po ka shumë gjëra cila ndoshta dhe ju kishit mundur të kyçeni në shoqëri. A e keni provuar, a ju kanë ofruar? Jo. Jo, nuk na kanë ofru, po me shkollën e s'kam shkollën, veç shkollën fillore, kam du me thonë 8 vjeqare. Mirë po punë nuk më ka ofru, askush punë s'u më kanë ofru edhe kur jam konë mirë, pa le qëtash që janë qështu. Se edhe kur jam konë mirë, kam punu gjithë privat, jam konë gjithë i lajmërumë. Në birova, po që shme thonë, jam konë pritje të punës, po nuk kam pas, du me thonë që dikush me më afru dhe një punë. Se ka edhe më punë të tjera administrative që mund të kyqen, apo jo, si në vendet e zhvilluara më mërmenja? Po ka, po une nuk kam pas, ashtu në dishka. Do një miqë shok të juaj, shok të miqë të juaj, kam, janë të punësuar, si janë të punësuar, si e komentoni jo? Jo, në kitë rastin tem që ishë janë nuk di që ka punësuar. Ska, mund të ketë dikon, po mund të jetë një numër shumë i vogël me këta nevojat veçanta.
ka nevojë edhe këta, edhe për këta mundën më gjithë punë, për shembull edhe pse jemi në këtë rast, po punë mundët më gjithë edhe për neve. Mirë po s'kemi të afrunë, ashtu. Edhe s'kam të njim që ka edhe ashtë të punësumë. Unë e vesë një e di që a koni punësumë kër jam konë në terapi, në fizikal, në rehabilitaci. Ati veç njak, ako një Macedoni punësu, maj që akon me një protezë, me një kompë. Veç atë di që aja akon ati i punësu më ka punu. Ju faleminderit që ndatë këto momente nga jeta juaj me shikuesit e Provitës. Unë uroj që t'ju plotësohet s'paku ato dëshirat të cilat, edhe ato nevojat të cilat mundemi në një mënyrë apo tjetër t'ju dalin në ndihmë. Ju falenderoj edhe unë juve, gjithashtu Zoti shëndetë. Dhe shpresoj se do e mbani këtë energji pozitive s'paku ashtu si që pashë sot. Kismet mendoj se unë kështo jam pozitiv gjithë një, du me thonë. Ju kam dimu edhe familjes me qëkit energjione që e kom. Nuk jam ankuën atë shumë që ta mërzis edhe familjen. Kam pas probleme, kam pas dhintat mëdhaja. 16 operacione i kam pas një të nëtejme. Mirë po që ti mërzis asë shumë, su kur që i kam pasë në problemet, jo. Jam mundu sa kam pasë mundësi që me ja u letësu pak. Apo jë mban pak më gjallë kjo energji pozitive, kjo mësë themi se shumë kush ndoshta për një kokdhimbje bjen në depresion, po këtu unë nuk vej shumë antarët e shoqatës një të këta antarës paku që i takova një gjendje të ti dhe depresive. Po, mu më bandë të knaqë tjo, energjia jeme, se une nuk dërzona letë. Kam pas lojlaj problemi, kam pas dhintat, mëlajat që nuk përshkruhen. Mirë po i kam dhënë vetit kurajo edhe ja kum dalë. Zdo dhimbje që kum pasën, ja kum dalë. A kam vetë falemderit edhe njëre? Ju falemderoj edhe une ju. E ne shikues të ndëruar, do të qëndrojmë edhe pak në hapësirat e shoqatës, shofim se çfarë kredo, kemi mundësi të gjirojmë. Ja pra shikues të ndëruar, si që po shifni, ne këtu, derisa ekipi Provitës qëndrojmë në hapësirat e shoqatës SOS Vita, takuam edhe një qift bashkëshortor, antar të kësaj shoqatës, shofim se si Zonja Kefser do e komenton funksionimin e kësaj shoqatës, dhe problemet të cilat ndoshta eventualisht ja zgjedh kjo shoqat dhe në përgjithsi na e përshkruan jetën e juaj pak si persona që keni nevoja pak më ndryshe se ne. Te kjo shoqat unë që të dy vjetëm, kjo shoqat ja më shumë kam një mua, shumë që es mund jam konë që 6 vjetë, që 2 vjetë jam të ertani, shumë falimi dhe ertani, shumë kam një mua. Jetën shumë është zërë, ama qëka të bënë që është jetëm me socialinë, ne? I që të? A qëfar krejtë ju ndihmonë kjo shëqatë? Shëqatë të paketa në ajerë, që mërë unë e bërë një mbo ertani, kuzhinën ertani më ka bleje, paketa dhe gjyshë krejtë, ka një mbo ertani, shumë. Jetën në ndi bu regullë e fëmiski, ne? Qashtu jetën është zërë, ama që ka me bo qaj është. A mund është me na përshku një ditë të juajën me gjitha këto telashe për shemë, dhe jenit kufizuar adhe në lëvizje, si funksionën një ditë të juajën? Pa du të juajën, ona është shumë keqë, që ona punët të i bojnë, vetësin e bojnë, duhet me burin, vetë taj të minimojnë. Punët të shpije, ka doktor të me shku, në spital, edhe unë e me më smutë, edhe a i smutët. Tu ditë, shumë është zërë, ama që ka me bu qërë.
Si ja del për të shkuar të mjeku, sidomos tash në kohën e pandemisë, a ju kufizoj edhe juve terminim, kishit probleme, nuk kishe probleme, a patet mundësit me një trajtimin e duhur mjekësor? Po, shumë problem, për termin shumë problem, për termin që për kesh kumbesi, di mu i kam prit, për termin, për doktore me me shkue, shumë më shumë, për mua shumë bra. Edhe së njëtë që me zhvur me shku me taksi, me më muski, shumë për mua shkesh, termin s'ka. Përmendët taksin, taksistat si si dhe me juve, a janë gjithem disponim për që ndihmuar, t'ju marë, për që dalë se edhe ata duhet pashtaj, apo jo t'ju marin, t'ju dihmojnë që të uleni, t'ju ndjerin, a i bëjnë këtë gjëra? Jo, si, jo, si, jo, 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 i për vetë, të më në më e bërjem, me hip, me më zhdrip, ata së më një majnë, jo, vetë, sa duhet paguj vetë, qaja me në mu, jo, tu dit vetë, jo, taksë. A ku të shkoj me që mund me taksë, në komë se në hezi, pakës, mangat, me taksë. Tash eventualisht shof që shumë kush ka këto karocat. Si e keni jo? E mirë, mirë, me karikët më mirë është. A keni karikë jo? Jo, në shti momentarisht jo, me ketëm. Do vetë anë dhe funksionë? Po, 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 me më mirë është, me karikët më mirë është. Sikur, ta siguron të ndokosh, do me thënë, a do e kështë shfridzuat? Po, po, po. Dishka tjetër ndo një porosi për... institucionet përgjithse që duhet bajnë llogari për juve, se më mërmenja që keni një shumë të vogël parash të cilat u andan shteti, për ne si qytetar tjerë, cilat do kështë qenë, dhe me thënë, porosia juaj, rrëth përkrakjes dhe ndihmesës, atë sa kemi, ne, kemi mundësi, dhe me thënë, që ti ndihmojmë? Për sa të mundë, me që këtë social në ikin e di, shumë pak, në ikin shumë e kam, që e kështë problemi, sa të mundët pakës 3.400 e kam ligën. Të mundët pakës të më nëmojnë bërë. Po, nuk e di shka për problemet që i ke... Në më thamë si bje si ndihmes për personin e tretë, nuk keni di shka tjë? Jo, jo. Që gjerë, baba vetë na qojnë social me kirin, mos pagunat me taksi, na mund na qojnë pritja për prapë shpina për... Shikër për Zotët e tërtane, Allah i gjëndjetin të rëzat tërtane dhe Allah. Qaj, jetë është zorë për jetën. Shumë zorë është, ama, që ka me bu qajë? Me kërë më e re, të mundit punoj dhe një punë, e dhej, ama, të ditin e katastrofë. Kishit edhe karos? Po, unë të kesh shumë... Të jo, si jo, unë kesh mirë, ama, minjere, usmuna për 5 minuta. E rrashe së mund, e dhe një spital, murë një spital, di jafë një në tërës një ka vërrit. E ma shtë një kada, për di muj, u ngriva. E ma shtë një që në kolis kesh, në shtë 3-4 muj kolis, me fizikalma, terapi, me fizikalmat, shkova një spital, e shti jam shikir me stakën. E kada, isha allëva, a unë nuk të shnush në anë, s'ka, shnush ama Inshallah, më mirë bona. A me karike, më mirë është. Dështë ta më mirë me qarkullu, po edhe kështu është mirë, po? Po, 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 më shukë se ka karike dhe kjeta me kështu. Po, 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 po. A kështu me jam të ujës kada. E shumë, shumë e smut jam, që 6 vjetës jam paralizu. Dora, koma më morën, pi nervozët, pi të ta problemët, insa li ka. Pja tira. A, do të njerë dilnit që ti të një, me karoc, me këtë, si po, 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 a, dhe, po, po, darë, darë, dhe njeri në malë, a do ku një kësho kafe, në qaja, do ku një darë me bërën të në bashkë, kada që ti të një. A dilnit se ndarë, shikur be, borë, ja, se nesi. A kësho janë në të darë, po, në të darë, në doktor, në spitalë, kretë, në pazarë, po hesë në karakter. E me gratë tjera po, që janë kontakt. Me nevojat veçanta, me problemet njëta, keni kontakt? Po, kam kontakt, edhe me ata, edhe këshu, edhe qëka si janë së mund, edhe me këto, ma betë, shkojnë, vinë, ata vinë kada të une. Se e dini problemin e njëta, po? Po, ajo ka problemin e vetë, une problemin e temë, një ma betë janë të buo, po.
po kam kontakt. Me kretë shoqe që si me thënë kështi, po kina këtë kontakt. Ju faleminderit që ndatë kohë që ishit pjesë e provitës, e me këtë në mundësoni që pak më lehtë edhe ne të ju kuptojmë, apo jo se si e keni një ditë në jetë, e të mos flasim e vitet të tëra dhe gjatë ditë jetës. Faleminderit dhe ju dhe shumë, që ka na nitët, shumë faleminderit. Nogu bavon ju di, beri që të sëmë. Nogu së sërbata, nogu bavon. Shumë mirë po na shkon këtu në shoqat. Nuk ka çka të ankohemi. Cilat janë problemet e juaja më të shpeshta? So kuqe, so va, a më beri kjatër, se mi pomog, në? Problem patëm me shtëpin, tani më këtë problem nuk e kemi. Shtëpi kemi, ju falenderoj të gjithve për ndihmën. Sa është vështirë funksiononi në këto kushte dhe rrethana kur duhet gjatë gjithkohës të ndihmoni bashkëshortet së juaj në punët? Po ti shkë është ta primi, mora ta gjetë një kohë. Vështirë është, por çfarë të bëjmë? Dikush duhet të kujdeset për të. Un jam këtu për të. Është e sëmur. Edhe un kam problemet e mia shëndetësore, por ja që po ja dalim disi. E ne shikues të nderuar, do vazhdojmë domethënë këtu edhe me ca intervista të tjera, të shohim se kush tjetër do jetë pjesë e këtij emisioni të sotëm Provita, e i cili po realizohet në hapësirat e shoqatës për personat me nevoja të veçanta SOS Vita. Dhe tani shikues të nderuar, si që para lajmërova më parë, do kemi edhe një intervist tjetër, por kësaj radhe me zotin Zhivko Bilevski, gjithashtu antari kësaj shoqate, i cili posa u kthye nga kontrollat mjekësore, dhe të shohim se si do e kishte komentuar ditën e sotme dhe thjesht jetën e tij, problemet e tij, hallet, por edhe mendimin e tij do e marrim rreth asaj se si po funksionon kjo shoqatë. Pa, mojat komentar za zërgjënjeto, možem da se pofalam u zërgjënjeto, pošto veqe sum qëlen skoro 2 godine u zërgjënjeto. Komenti im ka të bëj vetëm me lëvdrata për shoqatën. Tani më 2 vite jam antari i shoqatës, nuk mund të ankohem, në ndihmojnë aqë sa munden. Ne këtu nuk ndahemi, as në aspekt kombëtar, as fetar, këtu të gjithve unë ndihmohet. Unë mund të falenderoj kryetarin për gjithçka, shpresoj se edhe më tutje do vazhdojmë kështu. Por ne kërkojmë nga institucionet të na lehtësojnë jetën, duke na siguruar shtigje për ne me karroca. Të kemi qasje në ambulanca e barnatore, në post, bank e institucionet të tjera. Do me thënë gjërat elementare që na takojnë me liqë, shpresojmë që do vim edhe ne në rend. Si do i këshit përshkruar ditën e sotme? Ka ko bi opisha dhe denesh një ode? Po, denesh një ode, bi ko opisho tak, ashto së bajle rano stanov, nëkde i nëkaj 7 satot, vosëm trëgrafo doma. Trebaše da napravim nekoj kontroli za očit e gisnimov. Ditën e sot me nisa që nga ora 7 në 8 dhe dola nga shtëpia, shkova të mjeku i syve, pastaj edhe veshket i kontrolova, sheqerin, mbarova pun disi, por nuk e kisha leht. Rashi ku e stëndiruar, besoj se patët qëfar të dëgjoni përmes këti emisionit të sotëm të realizuar me kryetarin e shoqatës për personat me nevojat të veçanta SOS Vita dhe gjithsesi me antarët, normal me ca antarët të cilët pa të mundësit i takojmë këtu derisa e vizituan dhe me thënë kryetarin ose thjesht erdhën këtu ndoshta edhe thjesht për të takuar edhe me ekipin e Provitës dhe për të ndarë informacionet rreth jetës për diçmërisë së tyre si persona me nevojat të veçanta dhe gjithsesi për aktivitetet dhe ndihmën që e gjenë këtu në këtë shoqat, me shprej se patë qëfar të dëgjoni, edhe se kjo motoja do të prejkë sa do pak edhe në shpirtin e juaj, në shpirtin tonë, në shpirtin e gjithë institucioneve tjera, përgjegjësve të institucioneve, edhe më në fund të kuptojmë se edhe këta persona kanë nevoja ndoshta më ndryshe se na, por gjithsesi janë pjesë e shoqërisë dhe se duhet në çdo mënyrë ti ofrojmë, para se gjithësh socializohemi me ta, por gjithsesi edhe t'ju amundsojmë kushtet për një jetë dhe një përditshmëri më të lehtë. Nga shoqata SOS Vita, ju përshëndes dhe ju le takim të serishëm të hënën e ardhshme. Deri atëherë, shikues të nderuar, mirëmbrëmje.